Patrisin kena lujtë edhe shfaqe para sa vite Beselamin e të ndjerit Apo? Rexhep Qosja. E kena pas, do të thonë, Patrisi po, edhe kur u koni vogël ka pas qef që shdo që unë e luj shakoqe me to. A ti pas ke lujt? Ti pas ke lujt. Apo luna hala jo? Bale, babuka, nan vjet. Babuka, nan vjet. Po, mërë edhe bale ka, këtë bashkë. Edhe babuka, a? Po. E që ky, kush është ky që të ofër juve? Që ky i treti, kush është? Rexhep Qosja. Rexhep Qosja, jo më kjo mentori. A ti ke lujtë të Rexhep Qosja? Po, kemi lujtë teatër bashkë. E pse s'po ka zëni vlla, se unë muzikanta kom lyp këtu. Të aktorin jo? Mos të ke eki me orë sot të këtu une, Tu Po, pagu aktor mi ro puplje. Jashtë! E ke pas a mirë aktron. Shumë, aktor është. Ej, Patrisi, për ndryshë është një 8 vjetë e gjysë me i vogël se une, e një 13, me poli 11 e gjysë, a? I kujna e më e thi? Sta të të ma pështjeli, i kujna e thi, Allah? Edhe u kon i vogël, e merr shumë në poli, ka një jastëk, si qëto jastokat e kauçave që janë mrapa, e është ishim këto në mes, e u bëshin kështë për hojna si hamburger, se u kon i vogël, që. Po, ma nde e kena posë edhe një shumë të mirë, kur s'kisha që me bo, së rrikin shpej, ja bësha hajde, unë e kishim ai sigurimit. E, po, edhe Patrisi, u kon i lezetshëm me do flok dredha qështu, edhe një koridor e kena pas një koridor në banes, në koridor e kena pas gjatë qështu, edhe unë aty rrisha, edhe sigurim, edhe Patrisi i ka pas do shok, Dardani, Ari, këtë atë lagjës që i ka, adin, këtë moshatar, ata si qenë aty, vë që në bësha. Hajde Dardan, kishe këtë ata opinione, e ti s'bën. Ky, qa bo, bra, adin, anë knezë, kisha adin, po du më shtyt, të resha. Edhe tash ky, vike me më thirë mu, tash unë që ky sigurimi, isha vllau. Edhe ky mani e lyke sigurimin e resha prapë këta. Ka dy herë dajak. Zoti po. Et na thërën në Amerikë, nese na thërën, kështu, aktor, po. Tha e pas kërë, ko gjasi shumë, tha këtë lonë tënë, tha ty po shtina në porno më njerë. Tha s'ka këtë vështë. Kju, ku. Kështu që ki kujdes ti, ha? Pse? Pse? Se të re.